Duke dashur që ky të ishte incidenti i fundit mes tifogrupeve, klubi futbolistik Shkëndija shprek e qardhje dhe kërkon përgjegjësi për përplasjen mes tifogrupeve, varvarët nga Mali i Zi dhe ballistat nga Tetova. Për leshja ka ndodhur dje më 21 shkurt në një lokacion mes Gostivarit dhe Kërçovës, te qafmali i Strazhës ku përpasoi mbetën të lënduar tifos nga të dyja palët, si dhe autobus të dëmtuar. Varvarët po udhëtonin nga Mali i Zi drejt Shkupit për të mbështetur skuadrën e tyre të handbollit Budućnost, ndërsa ballistat po udhëtonin nga Tetova drejt Kërçovës për të mbështetur skuadrën e futbollit Shkëndija. Futbolistët e Shkëndijës që po udhëtonin me autobusin e klubit, por edhe tifoz që udhëtonin me veturat e tyre për të ndjekur ndeshjen në Kërçov, rrëfejnë për provokime të ndryshme të ndodhura në Strazh nga ana e varvarëve. Ata madje kishin provokuar edhe me ngritjen e tregishtrinjve, shenjë kjo e hordhive çetnike. Më e keqja ndodh kur varvarët sapo nisën nga pauza në Strazh, ndalojnë autobusin e tyre në një parking anash rrugës dhe këtu si nga prita i sulmojnë me gurë autobusat e tifozëve të Shkëndijës, ballistët. Autobusat tanë me xhama të thyer nuk ndalojnë. Ata vazhdojnë rrugën për të shmangur më të keqen, por gjithsesi lajmërojnë autobusat tjerë prapa tyre, gjithashtu për plot me ballist. Këtu provokimi i varvarëve arrin kulmin, madje jo provokim për tashmë sulmi tyre ndaj ballistëve. Dhe këtu nis përplasja mes dy grupeve ku më së keqi e pësojnë varvarët. Po e përsërisim keqardhjen tonë për pasojat, por ne nuk arrim të kuptojnë as egërsinë e varvarëve, as guximin e tyre kaq të tepruar. Keni ardhur si miq në një vend të huaj dhe doni të rini njerëzit atje. Gjithkush e di se tifogrupet janë shpesh me emocione dhe paksa të pamatur, por të jenë kaq jo racional dhe me sjellje e veprime krejtësisht nonsens këtë s'mund ta perceptojmë. Ne njëkohësisht shprehim çudi se si u lan këta tifogrupe të qarkullojnë nëpër rrugët tona pa përcjellje të organeve të sigurisë. Pastaj mbetet dilema se si e kishin kaluar varvarët në pikën tonë kufitare, gjithat arsenal objektesh sulmuese si shkopinj bezbolli, shufra hekuri dhe mjetet tjera me të cilat i sulmuan autobusat e mbështetës vetan. Nga organet kompetente kërkojmë të hetohet kjo ngjarje e shëmtuar dhe fajtorët të vijen para drejtësisë. Gjithashtu kërkojmë nivel përgjegjësie nga organet e ruajtjes së rendit, në mënyrë që në të ardhmen të merren masat e duhura, racionale, preventive për shmangjen e incidenteve të këtilla. Na vjen keq që kjo po ndodh pikërisht në një periudhë kur ne si klub, së bashku me tifozët tan, angazhohemi maksimalisht për sjelljen e një fryme të re në tribunat e stadiumeve të vendit, duke treguar maturi dhe mbështetje dinjitoze të civilizuar për skuadrën tonë. Ballistët me performancën e tyre në tribun, në takimin e djeshëm Shkëndija Horizon Turnova, treguan se si duhet të mbështetet klubi i zemrës.